disa. Po, po, dëgjo. Mendoj se e kam një zgjidhje. Unë do të vendos ty në një marrëdhënie. Domethënë ti duhet të lidhesh me një vajzë, e kupton? Të lidhem me një vajzë? Po. Edhe kjo do të më bëjë mirë mua? Po, do të bëjë të ndihesh shumë mirë, sepse zemra do të punojë shumë, do mendosh për atë, do ndihesh shumë mirë. Tani më thuaj pak si e dëshiron këtë vajzë? Po, të jetë e gjatë, 1,70. Po. T'i ketë flokët e kuqe, edhe sytë sytë t'i ketë jeshilë. Sa bukur. Tamam si pretendimi të ri. Tani, sipas përllogaritjeve time, kjo lidhje do të shkojë 5 deri 6 muaj. 5 deri 6 muaj? Po. Po pastaj? Pastaj do ndahesh. Po më mirë mos lidhem fare, më mirë të ndahem. Do ndahesh tani? Ndahem që tash. Po, kjo gjë do ndikojë keq në zemrën tënde, sepse zemra jote do të dëmtohet, një pjesë i shkon asaj, një pjesë të mbetet ty, fillon të ndihesh i stresuar me Mjaft, mjaft. Ka ndonjë zgjidhje? Po tjetër, tani, po sikur të të vendos në një vartësi. Vartësi? Po. Po vartësi ndaj kujt? Kemi plot vartësi nga ajra deri në saja. Alkooli, droga, kumari, sketina. Të gjitha ato i kam provuar. Edhe s'kam bërë ndonjë gjë për zemrën time. Të lutem, ndonjë gjë tjetër. Tjetër, a? Po. Po sikur t'i shtije një plagë kësaj zemrës tënde. Që mua, mua më bën kështu tash ti dua t'i shtije. Të lutem, ndonjë gjë më pak të dhimbshme. Mendoj se ka një mundësi. Cila mundësi? Mundësia e atij. Mundësi e kujt? Mundësi e Zotit. Ka mundësi. Ka mundësi. Po si? E shikon këtë? Po. Ky është manuali i zemrës tënde. Po, çfarë do bëj me këtë? Ti do ta lexosh këtë derisa zemra jote të ndihet e kënaqur. Vetëm kaq? Kaq.